Administratorët e ndihmës ekonomike të bashkisë Vaut Dejës në një rast të paprecedent kanë nisur largimin e familjeve në nevoj nga skema ekonomike, duke I zëvendësuar ata me militantë të Partisë Socialiste. Partia Demokratike e dënon me forcë këtë veprim kriminal në prag të festave të fundvitit. Kështu, dhjetra familjeve do të duhet të kalojnë natën e ndrimit të viteve edhe pa atë lëmosh që deri dje u jep të shteti. Ky abuzim bëhet edhe më I rënd nga fakti se ndihma ekonomike u hiqet nevojtarve për t'u kaluar militantëve të rilindjes, kalon nga duart e shtrirat të varfërve tek duart e gjata të patronazhistëve. Persona antinjerëzor dhe antishqiptar, disa prej të cilve jetojnë dhe punojnë jashtë vendit, ky shpërblim u bëhet nga partia e tyre sepse janë pjesë e grupeve të manipulimit të votës, mercenarë që po përgatisin skemat e vjedhjes së zgjedhjeve të 14 majit. Kjo skem është një këmban alarmi për institucionet e drejtësisë, të cilët duhet dënojnë personat përgjegjës të këtij abuzimi me ndihmën ekonomike në bashkinë Vaut Dejës. Duke filluar nga drejtuesit e drejtorisë rajonale të shërbimit social në Shkodër, të cilët duhet kontrollojnë çdo familje që përfiton ndihmë ekonomike.